Dita e katërt në ujë, këtu në Hingë. Fusha e Hingës komplet mandarinat dëmtuar. Ja. Shpëtimtari a është vetëm ky. Ky vetëm nuk na ka braktisur, se të gjithë bashkia ka 4 ditë sot në ujë, nuk ka ardhur asnjë person të interesohet për fatin e fermerëve. Shifeni vetë. Mijëra, qindra, mijëra ton mandarina. Të ne ikin. Se s'ka shans të hysh me tani se ka lënë gjanë lumi dhe nuk hyn dot me. Këtu jemi në rrugë, mezi po kalojmë. Po nëpër parcelat nuk ka shans me të hysh. Ja. Për taksat vjen derë më derë bashkia, po kur ne na vjen e keqja, asnjë nuk gjindet pranë fermerit. A është dita e katër sot në ujë. Fermerët në mëshirë të fatit. Ja. Ku e keni? Ec, Gudi, ec, se vetëm ti nuk më braktis mua. Ec, Gudi, ec. Vetëm ti nuk më braktis mua. Po të gjithë na ka braktisur. Avash, Gudi, avash, se mos... Avash, Gudi, se ka thellë aty. Leji ti di note, vlla, ti je besnik. Di note, i di.